Të nderuar miq, koleg, delegat dhe të ftuar të këtij kongresi. Kënaqësi dhe nder të jem sot mes jush, si një nga shumë dëshmitarët e kësaj epoke të re për Shqipërinë, kur maja e lartë e antarësimit në familjen evropiane është afruar më shumë se kur më parë. Ka ende një përpjekje të fundit për të ngjitur, por të jesh pjesë kaq e afërt e kësaj rruge sa të gjithë ne këtu, është një privilegj që meriton të gjithë energjinë tonë për jetësimin e Shqipërisë 2030 antare në Bashkimin Evropian. Dyert e Shqipërisë dhe shtëpitë e shqiptarëve, nga hera të Zotit dhe të mikut, janë hapur si asnjëherë më parë për botën mbar. Shqipëria turistike ka hyrë në hartat e udhëtarëve nga të gjitha kontinentet, si një destinacion unik, kozmopolitan, i sigurt, ku vlerat evropiane preken gjithnjë e mëndjeshëm në një garë me vizionin e vetes më të mirë. E përtej Shqipërisë së bukurive natyrore, perlave të trashëgimisë kulturore, zonave urbane dhe rurale të rilindura, që vizitohen gjithnjë e më dendur nga miqtan të huaj, ndërkohë që në të tjera zona vazhdon puna me kantiere të mdhende të vegjël për rilindjen urbane dhe rurale të vendit, në tryezat e Brukselit, administrata jonë publike guliti në mendjet e mira kolegëve europian një imazh surprizues, madje befasues për shumë kënd, fal përfaqësuesish dinjitos, profesionist dhe të përkushtuar nga zyrat e të gjitha institucioneve tona publike. Ballafaqimi shumë sfidues me Brukselin shenjoi jo vetëm një moment të svërtetës për vlerën e kapitalit njerëzor në administratën tonë publike, por ishte edhe një dëshmi kuptim plot e pjekurisë institucionale që kemi arritur të ndërtojmë në këto 10 vite në përgatitje të këtij momenti historik. Përgjatë kësaj dekade, ne i shndruam shumë sfida në mundësi dhe provuam me fakte se Shqipëria deri dje një hije e dyshuar në radarin e Brukselit mund të jetë një shembull suksesi dhe mund të bëhet ambasada par excellence e Evropës në Ballkan. Nga kjo shkallë e re dinjiteti nuk ka më kthim pas, por vetëm gjitje më lart deri në majën e Shqipërisë 2030. Kjo forcë politike u bë motori i inovacionit, duke renditur Shqipërinë të parë në rajon për ofrimin e shërbimeve publike digjitale. Në vitin 2013, Shqipëria ofronte vetëm 14 shërbime online, të përdorura nga 50.000 qytetarë, dhe ato madje me shumë zor. Por sot, një dekadë më vonë, 3.1 milion të regjistruar në portalin e-Albania përfitojnë 1.220 shërbime publike online. Dhe krahas transformimit të madh digjital Shqipërisë, u punua me durim dhe me shumë këmbgulje për forcimin e skuadrës së madhe të administratës tonë publike. Në këto 10 vite kemi bërë një përparim të jashtëzakonshëm, që e pati zënafillën me krijimin e një baze moderne ligjore. E më pas, përmes fuqisë së digitalizimit, u vijua me lehtësimin e aplikimeve për çdo pozicion pune dhe me vetëm një klikim, duke përfshirë dhe pozicionet e mësuesve, infermierëve dhe punonjësve të sigurisë. Sot, punojësit e administratës publike janë përfituesit e drejtë për drejtë të reformës së pagave të kësaj dekade, më të madhën bërë ndonjëherë, që e çoi pagën mesatare për ta në shumën 105.000 lekë ose afro 1.000 euro. Tani më, fokusi ynë është zhvillimi i kësaj baze, përmes promovimit të më të mirëve në sektorin publik, si e tërheqjes së më të mirëve nga tregu. Përmes masave të reja që po përgatisim, ne do të optimizojmë dhe do të riorientojmë kapitalin njerëzor drejt sektorëve më etik për zhvillimin e vendit. Vala e rienergjizimit shoqërohet edhe me forcimin e frymës antikorrupsion. Jo në aspektin e hetimeve të natyrës penale, pasi ato nuk janë detyra jonë, por në aspektin e modernizimit të proceseve të punës, të rritjes së transparencës dhe të cilësisë së filtrave administrative. Një shembull domethënës për këtë është krijimi i operatorit të shërbimeve të prokurimit, një trup e specializuar për zhvillimin e garave publike, e cila praktikisht
ka mundësuar që qysh për disa muaj në asnjë ministri mos bëhen më tender. Mbase pak, po shumë e sigurt, që kjo ndërhyrje forcë strukturore, shmang titullarët dhe stafet teknike të ministrive në organizimin e tenderave, duke ndarë institucionet qendrore politik-bërse, jo vetëm nga barra e një detyre me shumë ngarkesë teknike, por qoftë dhe nga ngarkesa e lartë e paragjykimeve që është bërë zakon të shoqërojmë procedurat e tenderimit. Ne besojmë se me përfundimin e inovacionit më të ri në fushën e prokurimeve publike, sikurse është modeli i inteligjencës artificiale, prokurimet publike në Shqipëri do të hynë në një fazë të re, në një fazë cilësie dhe transparence të denjë për një shtet të zhvilluar të Bashkimit Evropian. Ne besojmë fuqishmërisht se fijet e dukshme dhe ato të padukshme që lidhin çdo zyrtar publik me një akt të presupozuar korruptiv kanë hyrë në një fazë këputje sistemike. Qoftë fal punës që po bëjnë institucionet disbatuese dhe posaçërisht SPAK, qoftë fal masave të natyrës sistemike, si ajo më e fundit në fushën e prokurimeve publike. Ju më larg se këtë javë nisëm një round të gjerë konsultimesh publike për strategjinë e re të antikorrupsionit, një dokument i ri bazë për këtë fazë të re të luftës kundër korrupsionit në Shqipëri, me fokus goditjen e tij aty ku ai ndikon më thellë, në jetën, në shëndetin dhe në bizneset e qytetarëve, me synimin drejt qeverisës më të hapur dhe më transparente në sektorët më të ndjeshëm, si prona, arsim, shëndetësi, tatime dhe dogana. Për Shqipërinë 2030, nuk duhet pajtohemi me asgjë më pak se sa transparenca dhe llogaridhënia e plot, jo me fjalët tona, por me mekanizmat që do t'i garantojnë këto vlera demokratike të qeverisës së mirë evropiane. Nderuar delegat, pavarësisht skepticizmit, dekada e fundit ka dëshmuar që shumë çka mendoi e pamundur është bërë sot një realitet i prekshëm. Ashtu si faqja e Shqipërisë po zbardhet dita ditës në sy të Evropës dhe të botës, ashtu po ndërtohet, pavarësisht shumë vështirësive, por me shumë këmbgulje dhe me shumë vendosmëri, Shqipëria e 2030-s, antarja më e re e Bashkimit Evropian, po dhe dashurora më e vjetër e Evropës së Bashkuar. Ju faleminderit.